Para se të martohet, duhet t'i hapë sytë shumë dhe të shikon me kanë po martohet. Njerë sot ju kushtojnë shumë rëndësi kur blejnë gjërat kësaj dunjaje. Dhe nuk mashtrohen dhe nuk mjaftohen vetëm me pamjen e jashtme. A një kerë sot nëse donë me blejt, nuk mashtrohet njeriu me pamjen e jashtme. Pse? Shumë i bukur. A i bukur për jasht, po nëse e ka mrenda motorin katastrofë, çka duhet? Ndërsa nga anë e martesës për fat keq, shumë prej trive mashtrohen me pamjen e jashtme. Ndërsa pse e ka motorin, zemrën edhe shpirtin katastrofë, nuk prish pun. Dhe kjo është fatkesi e madhe, e pas martese dali 100 telashe. Dalin pse, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, femra muslimania, kur muslimani don me e martu, martohet për 4 gjëra. Muslimania martohet për 4 gjëra. Dhe muslimani kur don me e martu, dikan, i shikon këto 4 gjëra që i ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Cilat janë këto? Pasuria e saj, familja e saj, bukuria e saj, edhe feja e saj. Gjitha këto. Dhe në fund tha, zgjedhe atë që e ka fejn t'lumshin duar. A don me zgjidh po, s'prish pun, nëse e ka fejn edhe bukurin. Alhamdulillah, e ka fejn e bukurin, e pasurin, e familjen e krejt. Alhamdulillah. Po nëse vjen një që ka bukuri edhe nuk ka fejn, edhe vjen një e cila ka fe po nuk ka bukuri shumë, cila ka përparësi. Sa prej njerëzve janë mashtru prej gjërave të kësaj dunjaje, duke i lan anash çështjet e rëndësishme dinit të Allahu subhanu wa ta'ala. O tajjibatu li tajjibin, femrat e mira dhe devotshme ju takojnë atyre që janë devotshëm. Sot i riu musliman ka nevoj për një motër muslimanet ndershme, për një non e cila ka me sjil pastaj fmi të cilët kanë me ndihmu umetin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sot i riu musliman duhet të interesohet dhe të ketë qëllim shumë më të lartë se sa sot për sot. Muslimani duhet të mendon për ardhmërinë e ti edhe të popullit ti edhe të fesë ti, me mendu sot qëfar gjenerate do të vjen nesër. Se prej shumë nanave të ndershme kanë ardhë burra të mdhejnë këtë umet. Dhe kanë thonë dietarët, pas çdo burrit të madh që ndron një nan. Prej nga ka ardhë Ebu Hanifja, prej nga ka ardhë Imam Maliku, kush e shkolloj dhe rriti Imam Shafiun, prej nga erdhi Imam Ahmedi, gjithë këta që kanë ardhë, kanë ardhë prej disa nanave të mdhaja dhe ndershme. Prej nga kanë ardhë burrat e mdhej. Dhe ti prej sot duhet të mendosh për një gjenerat e cila do të vjen, prej nga vjen, kush i edukon fëmijët më shumë ti, përveç se nana në familjen e saj. Zgjedhe atë që ka fe të lumshin duart, e ajo që ka fe dhe ka frikë Allahun, ti e ki zemrën e qetë, je në shtëpi apo nuk je në shtëpi, nuk ki nevoj për kamera, nuk ki nevoj për shpiuna, me të nejtë për redhe dhe me ta kontrolu bashorten, s'ki nevoj. Nuk ki nevoj me kontrolu vazhdimisht mobilin e saj, kompjuterin, qka ban gjithë ditën, edhe kur del prej shtëpije, zemra nuk të batë rahat. Pse? Nuk e din qka ban ajo kur është vetë. Pse? Nëse nuk ka frikë Allahun, edhe ka frikë burin, buri s'ka mundësi me indejt në bikry vazhdimisht. A nëse ka frikë Allahun, Allahu është çdoherë që e shikon dhe vazhdimisht është me diturinë e tij ndaj saj. Dhe ajo që ka frikë Allahun, është burri apo nuk është, nuk lund shumë rol, mjafton Allahu për te. Për atë muslimani duhet jetë shumë i kujdesshëm në zgjedhjen e tij të rëndësishme në martesën e tij.